Në vite elektorale, buxheti për investime publike është një nga zërat që rriten gjithmonë nga partia në pushtet. 2023 nuk bën përjashtim, madje shënon një rekord për shpenzimet kapitale prej 116.2 miliard lekësh apo 1 miliard eurosh, krahasuar me 92.4 miliard lekë këtë vit. Këtu nuk përfshihet zëri programit të rindërtimit, drejt përfundimit vitin e ardhshëm me 5 miliard lekë apo 42 milion euro fond të planifikuar. Krahas projekteve në vazhdim, fondi investimeve publike këtë vit do të përfshijë nisjen e bajpasit të Tiranës, hekurudhës Shkodër-Hani-Hotit, njësër projektesh për ujësielës kanalizime, rekonstruksionin e disa shkollave të mesme profesionale, rekonstruksionin e disa spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Bështetje të veçantë vitin tjetër do të marë pajisja me mjetë dhe makineri, si helikopter Black Hawk për ushtrin, anije patrulluese, dron të armatosur dhe armatime. Ndërkohë një pjesë e mirë investimeve do të vinë me financimin e privatit përmes 7 kontratave koncesionare PPP, planifikuara për vitin 2023. Tre janë pjesë e korridorit blu, rruga Milot-Thuman, Kashar Lekaj dhe Lekaj Fier. Dy janë për shkolla të reja në Tiranë. Një është koncesioni infrastrukturës së çelçave publik, pra certifikatave elektronike për fiskalizimin, dhe i fundit është për ndërtimin e aeroportit të Sarandës.